Top Albania Radio, she's on air. E thënë që do bësh një libër. Do bëj libër, patjetër, sepse kam shumë e thonë, e kam dramu komedi, histori. Na tregu shumë pak, shumë shumë pak. Se no, e di çfarë më ka bërë përshtypje, që the un kam dy fëmijë, por nuk jam dashuruar asnjëherë. Kjo ishte ironi për Brekenin. No. Ah, okay. Se më bëri shumë përshtypje kjo si mund të të jesh Po, çfarë mendimi ke për Brekenin? Dashuruar me dashurum edhe e dashuroj me shpirt nënën e fëmijëve, sepse është vlerë. Ja, kjo jo është gjë shumë e Nëna e fëmijëve të mi, po është e zakonshme. Do na tregosh pak më shumë te kjo çfarë zhanri do jetë ky libri përveç se autobiografi. E best seller Halal e Haram unë ky jam. Libri mund të përfundojnë edhe me kemi titullin. Po po, Halal e Haram unë ky jam. Ah, shumë i bukur. Pra, mua më pëlqen kjo shkëputja dhe futja direkte tek bota e librit, pastaj për treguar pak më shumë nga vetja. Mund të përfundojnë ato pështjell kështu, ha? Faqet e Po, ja, duke qenë se ke një konsideratë po. shumë të madhe, shumë të mirë për nanën e fëmijëve. Tani si janë raportet? Më fal se të shku drejt për drejt. Jo, raportet janë janë shumë të mira, sepse unë flas me fëmijë. Mi kom bile gjatë kohës ishte interesante. Unë kur isha në Big, prindët e mi ishin për vitri atje. Mm. Te fëmijët, Te nana e fëmijëve, kur më merr nana në telefon. Ma si dola, si më marrë djalë, tha, kjo të në mojtë, të asoj të i qu lule, dhe me thënë, ishte i situatë. E, por, ja, mirë. Është një respekt shumë i madh, domethënë. Ka një ja, respekt. Ja, në tana aspekte, domethënë, unë më kthy edhe 20 herë, 30 herë, 100 herë, i gjanat mbrapsht, unë i kam thënë edhe, tu, se po zgjatim pak tu, tu bëj herë debat me nënën e fëmijëve, ja që e ki bë ti fëmijëve, ja që e ki lënë ti fëmijëve. I thash kush i ka lënë fëmijëve më shumë ti unë. Çfarë do? I thash a unë që i kam lënë një non të devotshme të rregullt apo ti që i ke lënë një bab tralala si puna jeme. Kjo si do ta shohësh edhe pak në anën tjetër. Edhe këtu do botën gjysëm bosh, gjysëm plot e keni. Ose no, po hmm. asnjë nga fëmijët nuk e ke në kujdestari, domethënë i kanë lënë E, kam kam firmos, domethënë që nuk du me majtën si janë disa situata, kena një shumë situata që ja s'ta jap autorizimin për fëmijë, apo më të sigurt në botë, nuk kam vend se sa të nëna. Po partnerja jote ka vazhduar në një marrëdhënie tjetër? Po, ish partnerja, më fal. Me sa me sa di unë, ja, është tip shumë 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 i ftohtë, domethënë te kjo pjesë për momentin jo.